Dhe çfarë kërkojnë konkretisht gjykatësit është faktikisht rreth 1.800 euro rritje. Këtu jemi. Do me thënë jemi në një situatë kur gjykatësit duhen të imponohen mbi parlamentin, mbi qeverinë, mbi dy pushtetet tjera dhe duhen të marrin rroga sipas mendimit të tyre. Shoqata e gjyqtarëve është përgjigjur kryeministrit Edi Rama, i cili ka kritikuar vazhdimisht për kërkesën për të rritur pagën e tyre. Në një deklaratë publike, shoqata e gjyqtarëve deklaron se gjithë kjo tymnaj populist është krijuar dhe shpërndar me qëllim linçimin e gjyqtarëve dhe shoqatave të tyre. Shoqata Kombëtare e Gjyqtarëve e Republikës së Shqipërisë e ka ndjekur me keqardhje dhe shqetësim fushatën e spekulimeve publike të ndërmarrë nga kreu i Këshillit të Ministrave. Por ne nuk mund të heshtim përballë përbaltjes kryeministrore, publike, mediatike që synon të ndezë kundërshtit në opinionin publik për një vendimarrje dhe proces kushtetues që duhet të zhvillohet në sallën e gjykimit. Sipas shoqatës, kjo sjellje duhet të reflektojë në publik vetëm ndjenjën e vendosmërisë qytetare për të mos lejuar në përkëmbje nga asnjë pushtet.